i dhe nesër para kutisë votimeve, ju e një kandidat për krye Ministr, sigurisht do tjetë zoti kur tjesërish, nuk e ka thëmë, por pritëshmërit janë që do tjetë për. kandidat i lëvizjes vetë pse një ju më i mirë se zoti kur Pse mendoj që ku do që këmë qeverisë, këmë do rezultate matë mira, sigurisht se gjithë mund ka posë vajnë për ma mire ma shumë, ato që e premtoj edhe baj, shumë atë nga dhe le e thamë fjallin publike, po kërë e thamë fjallin publike që ndrojmë ropasoj, no. Mendoj që kemi ekipë më atë mirë, jam i bindur që do të kemi program të matë shumë, racional, po mbi të gjitha ekipë që garanton zbatimin e programit, njerëzve do t'ju ju qasu me respekt, njerëzve e kanë bindjeneve të politike, për mu një qytetar, një njeri që nuk është i partijës demokratike, nuk në kupton a priori që së është njëri mirë, ka një është mirë në gjitha partijët politike, ka ko kuadrat zëtë në gjitha partijët politike, randaj bindjen politike ja vlerësoj, ja respektoj se cilit, po unë edhe qëtëtartë të partijëve tjera, edhe votus të partijëve tjera, në bashkanë gjitën këtë roktim. O shtë të moqme. Nuk janë qëtëtartë tash ku më votu për një parti politike, jo, jo, elektoratë është edhe fluid. Po, nështë jo, jo, ishte fluid, jo. nuk do t'i fiton të edhe zoti kurti 50%, ka po, në ardhën diputjetar atë. Kjo nuk ta garanton jo. që ndrimin për shtetë. Ta, po ta thëmë të drejten, bos për vojës të amë, mandati por është besim, se njështë besojnë. Mandati dy të tutje është vlerësim. Ta është do të vlerësohet? Ta është do të vlerësohet. Do të, do të për të arriturat në ekonomi, që mungojnë, nuk të thamë që s'ko fare. Po janë të pa mjaftushme edhe të pa mjaftushme në raport me mundësit, jo me nevojat. Uhum. Pa rezultate në arsim, testi pisa të regon, pa përmisim gjendjes shëndetsi, më s'flasu më në politike në jashtë. Deshtim. As një njoje. As një njoje. As një antarsim. në as një institucion transishëm ndërkomtar. Liberalizimi vizave dhe hapi par për këshilt Evropës. E mirë pres hapin e par për këshilt Evropës, liberalizimi i vizave është vënu për nja dhe dhe vjetë. 2014-ën gjitha kriteret kanë qenë të përmbushra si rezultat i kauzave artificiale për qëllime puro politike jenë damtu qëtëtartë e Kosovës nga ata që kanë kryu kauza për demarkacionin e kanë votu njëtin, nga ata që kanë bo pengesa në zbatimin e vendimit gjykatës kushtetuse, nga ata që kanë bo pengesa e kanë gjujt gas, e kanë bo protesta, e kanë kolë Kosovën për qeshtjet e dialogut, to janë arsyp se kanë dodhë vënisa në liberalizimin e vizave. Do të qojmë fotografin tjetër, një kandidat tjetër për kërëm njësër, zoti Abdiziku.